Rreth i 4 orë dashuri, na mbled në këtë orë të dielës për të mbyllur të dielën e gjatë që kishim për sot, po edhe për të thënë ato që i përkasin rrethit 4 orë. Sot është një ditë e ngjeshur me bomba dhe gjëra tjera si këto, me Bledi Manen dhe Belinda Dragotin. Noir. Man in Black. Nuk e di çfarë do thotë zeza juaj. Ne duhet ta dini. Mikun tim Frecako. Edhe ju të dy me bojqelën. Nuk është rastësishme. Asgjë në rrethin 4 orë nuk është rastësishme, siç nuk është i rastësishëm as ai që lidhet me ne direkt nga Prishtina, Milen Zeka, Milen Mbrëma. Mbrëma, Manush, unë në fakt erdha deri ke tuneli Kalimarshit, po pastaj u ktheva në Prishtinë për shkak të asaj mërzisë të madhe, asaj zisë të madhe. Andhë që ka ra të Bledi Manë dhe plot analist të Shqipërisë dhe të Kosovës, që në për studio televizive i qajnë halin dhe shajnë e pyjnë e poshtrojnë policinë shqiptare për mënyrën se si mënyrën manë dinitoze arrestun një njeri me emrin Ilir Meta, që i ka sjell veç zeza kombit shqiptar dhe popullit shqiptar prej ditës që ka hynë politikë, deri atë ditë kur shteti shqiptar në krye me Spakun i ka nëvu pranga. Mua më ngatron me Baton Agjiun i dashur Milajim. Ke dëgjuar Baton Agjiun nga Bledi Manen? Okej, okay, se nuk i kemi na, nuk i, ore Milajim, fal pak se miqë më dole në shteg. Se unë gjitha aty në majtë korabi dhe takova të sa mishë mi nga Prishtina dhe në thanë, gjithë këto gazetarët milioner kosovarë dhe jo vetëm, shajnë Albin Kurtin, shli, po këj Milajim i që në, keni komen? Unë nuk jam milioner, unë jam multimilioner. Po pse gjithë shajnë Albin Kurtin këta? Sepse Albin Kurti është shqiptari më i poshtër në 150 vitet e fundit dhe gjitha ata që e mbështesin Albin Kurtin janë 10 fish më të poshtër se sa Albin Kurti. Ai është antishqiptari. Kujtë sa po foli se Milajmi i Suedis apo Milajmi i Kosovës? I Kosovës. Unë jam i Kosovës, unë jam i Shqipërisë i Kosovës, unë jam i tokave shqiptare, unë nuk i takoj grupit që kanë prodhu dy gjuhë shqipe, dy kombe, kombin kosovar dhe kombin shqiptar, dhe nuk i takoj grupit zorrës trashë Beogradit, që mendon që integrimi i kombit shqiptar kalon përmes Beogradit e jo përmes Tiranës. Okay. Jemi në rrethin 4 orë dashuri, vendi së vërtetës dhe më të vërtetën se kush, ne na e thot orat Verde Watches që kemi që të gjithë në duar, kështu që është partneri i parë dhe i rëndësishëm, se pa një orë të saktë nuk do kishte rreth 4 orë. Edhe tani që është ndryuar dhe ora. Tani që është ndryuar dhe ora, aktualitetin e parë pres nga Belinda Dragoti, inshallah me pak teknologji kam qef. Më pëlqen këtë. Pikërisht që teknologjia do vi me aktualitet, vazhdojmë me infiltrimin e dhënave personale dhe në këtë rast është gjobitur prej 310 milion eurosh pikërisht aplikacioni i LinkedIn, pasi dhe ai tashmë është akuzuar në organet përkatëse që e gjykojnë, që nuk është treguar i drejtë me termat edhe përcaktimin e përdorimit të dhënave të secilit prej përdorësve të tij. 310 milion euro gjob. Mane, aktualitet. Aktualitet. Pa hyrë këtë temë ndoshta lajmi i gëzuar vizita e kryekomisioneres së Bashkimit Evropian, Gjermanes së hekurt, njeriu të Angela Merkel në krye të Unionit Evropian dhe premtimi që bëri që nga dhjetori fillojnë financimet e projekteve të shumta në nga Shqipëri, por lajmi i keq është a do jemi të sigurt që këto para do përfundojnë aty ku janë nisur duke parë që çdo javë, çdo muaj ne kemi arrestime zyrtarësh, ish zyrtarë dhe zyrtarësh momental dhe po ta vësh re gjithë. Mirë, ti ruajnë atje mos ne sjellin lekët, i mbajnë aty derisa të pastrohet. Po jo, e ke vënë re Manu që të gjitha krimet të çojnë në një hulli, të gjitha krimet bëhen vetëm për para. Para, kudo është para e korrupsionit. Do të kjo tregon materializmin e keq pas ka ky vend i ynë. Kjo grykësinë e madhe, sidomos e zyrtarëve që duan t'ja të kalojnë njëri tjetrin në garën për të vjedhur sa më shumë fonde publike, gjithsesi unë mbetem pak pesimist. Ok, qërë kemi ca aktualitet? Do përpishem shpejt të them disa gjëra. 2-3 piketa pak shpejt, do t'a filloj nga më të ulta për nga rëndësia tek me larta, brenda vendit. Krahas asaj që kam thënë vazhdimisht për
një mungesë të eficiencës punës së bashkisë për sa i përket trafikut të rënduar të Tiranës, e cila vjen sa duke u përkeqësuar kur me pak masa mund të shlirohet trafiku i Tiranës, çka unë mendoj dhe jam i bindur, sepse ishte bindur që ka një papërsi ke bashkia për këtë çështje. Do të soja të shi edhe... Ndoshta dhe policia rrugore? Apo? Së bashku, po kryesisht bashkia që nuk e shliron trafikun me disa rrugë të shkurtra. Dhe me thashe, me disa mbikalime ke liqeni, ke, me një semafor ke rreth rotullimi ke yrje liqenit, ke dy shkallët e liqenit, me nga një mbikalim. Po kshu, kshu ka... Fred, edhe njerëzit ma, kur erdhëm ke studio... Se la gje e vede ka Fred, jo, kur shkum ke studio... Ajo është pika me e ngarkuar e Tiranë. Të përgozoj mjerë për okultin tënë, që është një gjë mrekullueshme. Faleminderit. Dhe e dyta, kur erdhëm te okulti, njerëzit aty parkonin me gjithë rrugën ngushtë makinën me një lloj papërgjeshmërie që më përshtypje që edhe ne jemi pak fajtor, do të thoj, edhe ne shoferët, ne njerëzit, ëh, gjithë bashkë. Patjetër, patjetër. Por që është bërë problem. Po është problem. Është bërë. E dyta, liçeni është shumë i ndotur. Po të vish bie një herë të tmerrshme dhe disa miqtë të mi, po shumë i ndotur. I tërë jeshil. Ka një drag atje, nuk punohet, nuk pastrohet. Dhe me forta është se çfarë ngjyrë? Algat e shumë algat dhe pislliqet, ka ujra të zeza që derdhen në lagja pas liçenit të that, ka një kanal aty me ujra të zeza ku ndërmon në erti qelbur, është turp, është turp në këtë kohë, liçeni të jetë kaq i pisët. Dhe këto për faj të menaxhimit të dobët të bashkisë. E treta kryesorja që doja të thoja për ngjarjet në vend është që qeveria ka filluar të mbetet pa financa. Edi Rama po përpiqet barën e deficitit të financave t'ja hedhë për mungesën e fondeve për të paguar pensionistët, po përpiqet t'ja hedhë shtresë së mesme dhe të ulët, duke mbrojtur natyrisht ata krokodilë dhe mëdhenj, të cilët fshejnë shumë detyrimet e tyre tatimore dhe doganore, ata që merren me tregti, dhe mungon, tha kryeministri, 500 milion dollar të ardhura ose euro nga mungesa e mos deklarimit tatimor sipas nivelit të pagave që kanë shumë në që deklarojnë paga të ulta. Privat. Më të ulta se çfarë realisht. Është po, është duke ja hedhur gjithë krizën aktuale biznesit të mesëm dhe të vogël, dhe kjo është për shkak të atyre që ne kemi thënë të sistemit i cili është një sistem shnjerëzor, është në favor të pakicave dhe sidomos të elitave bankare, ku ndaj shtresave të mesme dhe të ulta ka dy lloj institucionesh përmbarimore në thonjza. Një janë institucionit tatimeve të bashkisë dhe të qeverisë, dhe një është për anën private, ata që marrin kredi në për banka, në institucione financiare, është institucioni përmbarimor, kur gjithçka shkaktohet vetëm prej emisionit të paras, i cili është në dorë të privatëve. Po ta kishte shteti, zero tatime, zero taksa do paguani njerëzit, por njerëzit nuk e din mirë, sepse që të kuptosh se nga burojnë gjithë të këqijat e njerëzve, duhet të lexosh atë që quhet teori konspiracioni dhe librat që boton Helga Sikret se shtëpisë time botus. Do na hapësh atë lajmin e mirë ti, Mane, se ti na jep shpejt e shpejt lajmin e mirë, na duhet i lajmi i mirë tani. Nga ato që ka ekonomi që ecën në Shqipëri dhe shesim pallate, apartamente. Lajmi mirë që Kontakt është partner besnik i rrethit katror. Lajmi mirë që Kontakt është një kompani prestigjioze. Lajmi mirë që Kontakt është një emër i përveçëm në ndërtimtari në Tiranë dhe jo vetëm. Dhe lajmi tjetër akoma më i mirë është bashkë me fund vitin po mbarojnë edhe apartamentet e projekti Oxa. Oferta e radhës është 59.000 euro. Nxitoni të rezervoni shtëpinë tuaj te rezidenca trekaçe që po ndërtohet te zona e freskut. Tani po zhvendosemi afër dajtit, afër natyrës. Vetëm 15 minuta nga qendra dhe shumë afër qetësisë periferike dhe ajrit të pastër nga mali simboli i Tiranës. Dhe si gjithmonë nuk duhet të harojmë të telefonojmë në numrin 68 40 49 444, dhe agjentët ju tregojnë më shumë rreth projektit Oxa. Faleminderit, Mane. Kalojmë direkt te tema e parë. E zjarrt e sotme, lufta hibride. Arrestimet e bujshme gjatë javës. Ilir Meta dhe Çurbja, nga të dy krahët e politikës. Si lexohen këto? Kush opozit do shkojë në zgjedhje? Apo kontrollojnë ndërkombëtarët të dy krahët e politikës shqiptare? A ka akoma peshë të mëdhenj për t'u arrestuar? Çfarë është lufta hibride? Cako, direkt. Tashi ta fillojmë me arrestimin e Metës apo me luftën hibride që është lidhur me arrestimin? Unë do doja me Metën, po gradualisht do dalim këto, po vetëm gjëra nga ato që thuhen në rrethin katror dhe në asnjë kontekst. Ka nevojë për një kalim që ti shtjellojmë deri në fund. Po.
Tashi unë do mburëm një qikë në thonjza nga vitet, sepse ata që s'me njojnë, unë jam gazetar i orëve të parat të Kosë Demokracisë. Unë në shkrimet e mija atere kam qenë pioner nga të parët dhe kam thënë që është një luftë e madhe midis politikës ndërkombëtare dhe shërbime të tyre sekrete që ata të fillojnë të kapin politikën dhe ekonominë shqiptare për ta kontrolluar si një nga elementet e luftës hibride ku popujt e mdhenj dhe elita botërore përpiqen të kontrollojnë identitetet e ndryshme politike brenda një populli dhe një shteti politik të caktuar për të ndikuar për gjeopolitikën, për ecjen e ekonomisë dhe për zhvillimin dhe prosperitetin e përgjithshëm të një kombi. Dhe shumë njerëz e menin me nëmblefsim në atë kohë kur unë e thesha këta që është një luftë për të kontrolluar në fillim politikën. Dhe ma quanin kështu, çfarë flet ky, ky është i çmendur, flet gjëra kot. E dyta, kam bërë një shkrim një ditë mbasi me atë ditë që Meta bëri festovi ditëlindjen e tij me pompozitet, mbasi kishte ndodhur ajo gjyqi ku ai doli dhe i bëri karshillak popullit shqiptar dhe i tha 5-0, 5-0, kur të gjithë shqiptarët e panë me zë dhe me figurë aktin e tendencën e aktit të tij për korrupsion me ministrin e vet Dritan Prifti dhe populli krijoi një neveri të madhe në atë kohë për Metën. Unë kam bërë një shkrim që e kam titulluar ngjashmërit e Metës me Aki Zoazopoulos, ish ministri dhe një i ngjashëm si dy pika uj me karierën politike të Metës në Greqi, por që sa po ishtë arestuar për shkak të teprimit zulumit të ti, kur Siemensi me të cilin kishte bërë marveshje kur ishte minister i mbrojtjes, i nxori përgjimet ku a i kishte marrë mit për blerën e nëndecëve dhe të avionve nga Gjermania, nga Siemensi. Dhe kam thënë që të dy e kanë filluar karrierën në të njëjtën mënyrë, kanë krijuar rinin në partitë e tyre të mëdha, ajo pasok Partia Socialiste, kanë pasur një karrierë ku ai u acarua me drejtuesin e vet Papandreou, Zoazopoulos, ky u acarua me nanon i cili ra në burg, dhe ngjashmëri të tjera, ai u bë ministër, ky ministër ndrovi disa herë pozicionet si ministër, dhe thesha që tashi në fund, kur në krizën ekonomike të Greqisë më 2008-ën, ky ndavi gruan dhe bëri një dasëm, Zoazopoulos bëri një dasëm të madhe, madhështore, në Paris, ra shumë në sy dhe blevi headquarterin, zyrat qendrore të një kompanie të madhe nga më të fuqishme. Ky blevi 9 milion dhe i doli që i kishte bler në fakt 13-14 milion dhe mbas të gjitha këtyre gjërave që i nxorën agjensitë sekrete perëndimore, ai u burgos si një model i të skashëm korupcionin në Greqi në vitet e pasura. Dhe thesha që tashi Meta i kam betur vetëm një gjë që ngjashmëritë e tyre të jenë figura identike. Ty dhe ky në burg dhe nuk e ka të largët. Ky shkrim Meta të nesmen e festimit ka ikur në Danimark si kryetari i kuvendit në Mosgaboj dhe i ka kërkuar me insistim pronarëve të gazetës shqiptare ta të ndjerit Kasem Yusembelliu që ta largon ta ishnin këtë shkrim nga nga shtypja. E di pse e bëra gjithë të tiradë për ato për të justifikuar ato që kam thënë dhe që do t'i them dhe tashi, sepse shqiptarët thonë që ky është me Metën, ky është me absolutisht asnjë lidhje me Metën. Kemi qenë në parlament, nuk i kemi thënë njëri tjetrit mirëmëngjes dhe mirëmbrëma. Tashi. Tashi, kush? Ja një moment. Kush arrestoi Metën? Ha. Kush arrestoi Metën? Ne këta janë pas Beriajt, këta janë me më të fortin nga Frynera, këta si Gjoj Faro. Ashtu si janë ca Karagjoz të tjerë që dalin nëpër media dhe nuk e kuptojnë që formula nga kapçart kapës që ka patur Meta me Berishën do kthehet në kapi të gjitha nga ndërkombëtarët. Meta nuk është arrestuar nga policia e nga këto. Meta është arrestuar me teknologjinë dhe me survejimin dhe me ndimin e shërbimeve sekrete. E keni parë filmin Narcos ju? Arrestimet i bënin këta, po e keni parë kush i drejtonte njësi speciale kundër Narcosit? I drejtonin dy amerikanë. Po. Edhe Metën e kanë kapur, sigurisht është ndjekur me dron. Është kërkuar nga ndërkombëtarët që të ja, stelek. Ja, më ata bëroj dikimin. Është kërkuar nga ndërkombëtarët. E di mo që ti je me amerikanët, ti amerikani më i madh në Shqipëri dhe në Kosovë. Dy makina kanë. E di, po prit më lehtë ta mbaroj. Ja ta mbaroj flasë ke gjithë të drejtën. Ta mbaroj të gjikën më lehtë direkt. Dhe pse u arrestua Meta në mënyrë publike dhe në një shesh
ku ka pasur shumë trafik të madh dhe që nuk diskutoheshe që do filmoheshe dhe ka dhe filmime të tjera përveç aty rregull. Se dhe kush arrestoi? Arsyeja ka qenë se elita botërore. Aha. Që ka 300 vjet që i bën këto zullume nëpër popuj të ndryshëm duke goditur drejtuesit politik që nuk ju bindet në kuadër të asaj që është lufta hibride që do flasim në kalimin e dytë. Ka vrarë në mënyrë demonstrative familjet Romanov për të marrë pushtetin në Rusi me nëpërmjet bolshevikëve. Ka përdhënë Kaiserin Wilhelm II mbas luftës së parë botërore, e internovi në Hollandë dhe ka filmime dhe foto të ndryshme ku ai jeton në Mjerim. Do me dhe në pasje mundi elita bankare. Këta Habsburgët, perandori fundit i Habsburgëve, është internuar në Mosgaboj në këto ishujt në veri të Evropës. Ose ka që rëndësishëm është meta dhe bërës dhe, sultan. Gati. Po prit pra, po të gjithë në zinxhiri janë këta. Kush nuk i bindet elitës, ja si përfundon. Kadafi në patë si u vranë në mënyrë barbare. Këtë të Irakut, Saddam Huseini, ne kemi parë si u varë. Pse u varë ajo me video dhe me uotha ajo? Ekzistojnë video të ndryshme që fëmijët e Saddam Huseini torturohen nga agentët special të shërbime sekrete perëndimore nga thembrat e këmbës me thupra. Dhe këto shpërndajnë për të shkaktuar teror, për t'ju treguar politikanëve të ndryshëm që nuk i binden elitës botërore, që kështu do përfundoni. Tashi çfarë spaku, unë e kam thënë deri tjera, se ai është Duart Roket për çdo gjë, kurse unë them që spaku është dora e shtrirë e elitës botërore në Tiranë dhe i shërben qëllimet e elitës botërore. Tashi ke gjithë drejtë në fjalë. Ilaim Zeka, arrestimi i Lirmetës në mënyrë aq profesioniste, aq jashtëzakonshme është për t'i qu signal të gjithë analfisave shqiptarë që edhe juve komjor dita një. Dë, për t'a thyat mitin se në Shqipëri, Ilir Meta, Sali Berisha, Edi Rama, XY, Batonagjiu, Zamir Mone, Blendi Fevziu, janë të paprekshem. Ne duhet të angresim një debat. Pse cila është arsyeja që spaku nuk ju shkon deri në fund të hetimeve, në qovë se një biznismen e ka korruptu një politikan, ma vej për të modhe penale ka bëhaj biznismen se saj Lirmeta ose XY. Pra ndaj po them që arrestimin e Lirmetes e kundërshtojnë, vetëm ata njerë që kur flej natën e din që nesër në mëngjes, në ora 5 mëngjesit, mund t'ju trokas në derën e tyre prokuroria speciale. Në qovë se Shqipni si ka ndodhë gjeja më e mirë, në të 34 vitet e fundit, ashtë goditja që ja kanë bo një qmenduri, një psikopati, si që ashtë Ilir Meta, me krejt rjetin e ti dhe krejt ata politikan që sot dhe mështesin Ilir Meta. Lajmi gëzuar... Ne pa fjallë Dedmanën. Jo, shkoj e për te, Dedmanë e s'ka që thotë më. Dedmanë ka folu ka 5 vjetë dhe ju e keni talur ta një qive, erët e Bledmanë. Lajmi gëzuar... Për replikë Frecakut, lajmi gëzuar është që elita botërore pas ka shtrirë dorën e vetë në Shqipëri, po lajmi më i trisht është kur krahason familjen Meta nga Çepani me Romanovët e Rusisë e me Habsburgët, është shumë fyese për ato familje aristokrate. Ajo që dua të tregoj që gjatë gjithë kësaj jave ka munguar në debate është ironia e fortë amerikane. Çfarë ndodhi? Në vitin 2019, kryeprokurori i parë i Spakut, e dini kur zgjidhet? Shkodrani Arben Kraja. Arben Kraja kishte shërbyer si drejtori antikorrupsionit në qeverinë e Ilir Metës, pra ishte krau i djathtë i Ilir Metës për të luftuar antikorrupsionin. Amerikanët e besuan, i thanë, ja ku e ke çelësat e Spakut, ke 3 vjet se çdo kryeprokuror Spaku e ka mandatin 3 vjeçar. Më thoni nga 2019 deri në 2022-shin, bëri ndonjë arrestim i dashur Arben Kraja? Zero. Dhe çfarë ndodhi? Aty ishin dosjet. Amerikanët të revoltuar me kohën e humbur 3 vjet, me paratë e humbura 3 vjet, marrin Arben Krajën dhe i thonë: "Ti Arben i dashur, ke dy opsione. Do të shkosh në burg i pari apo do të hetosh dosjen e Berishës dhe dosjen e Ilir Metës." Dhe për ironi fati të dyja dosjet i ka Arben Kraja.
skandalin po thotë edhe gjë që thot Maç, thotë që thot Çako. Ai sa po ndonjë para. Ai sa ka përmendur se e ka pas në kryetar të Këshillit të Kontrollit të Lartë të Shtetit Erben Krajën. Ndoshta ka punuar bashkë me Erben Krajën. Problemi është që 3 vite kohë të humbur, një emër të përveçëm politikani ose kriminali i arrestuar nga Erben Kraja, zero. Atëherë amerikanët e kapën përveçim. A është ky sinjal për politikën? Ky sinjal nuk është vetëm për politikën, por është për të gjithë ata matrapaz dhe për biznesin. A ka peshë më të mëdhej se këta duhet të di nga politika? Në që do arrestohen. Po Meta është një nga 3 peshqit e mëdhej. Më kupton, kam mbetur një tani, nga 13 kam mbetur një. Kush ka mbetur? Po është Nana ka dalë pension, është Berisha, Meta, Rama. Si do jenë zgjedhjet e ardhshme, Cako? Shiko, dhe çfarë është kjo forca politike që do dalë? Krau i majtë është kapur nga këta, megjithëse Rama është një lojtar që lot me dy porta. Mos kujtoni se janë të vërteta ato që thot Berisha, atë vetë Berisha nuk i beson ato, sepse Rama ju ka dhënë mundësi për thellimin e pasurimit të grupit të Berishës dhe të Metës në aktivitetet e veta. Tashi këta kanë një karakteristik të veçantë, kjo treshe Berisha, Meta, Rama. Berisha sulmon Ramën sepse është njëri pa kurajo për të sulmuar ndërkombëtarët. Meta ka më shumë kurajo dhe akuzon, si që është e vërteta, akuzon ndërkombëtarët cilë duan të marrin në përmjet luftës i bride të kapjes të krave politike të kapjes ekonomisë dhe sovranitetit shtetit shqiptarëve, dhe kjo është dëmim i madh në politikë dhe në çdo veprim dhe në ekonomi edhe kur ecën llogarit sa pun do bësh, do të dalin lekët për të bler këpucët që do harxhosh apo jo, çdo gjë është llogari. Prandaj këta nuk kuptojnë shokët e Milaimit dhe të këtij që dëmi është shumë i madh duke kapur ata gjithë politikën dhe gjithë sovranitetin e kombëtar, pra që po patjetër. Shiko, Meta nuk ka bërë aq sa thot Spaku, ka bërë shumë më tepër. Nuk kupton, po prap në krahasim me atë që do na bëjnë ndërkombëtarët është shumë më pak dhe prandaj unë them që ilaçi është që domethën këta të goditen është më i dëmshëm se sa sëmundja që do të shkaktojë. Tashi edhe një diçka tjetër. E di ti Manush që ndoshta ta kam thënë që kur i ka vajtur një listë me emra Metës tashi që ishte president për kryetarin e Këshillit e KLSH-s, Kontrollit të Lartë të Shtetit, i ka vajtur një listë me emra si kandidat. Dhe kur mbaroi mandatin ish kryetari i fundit Bujar Leskaj dhe ka qenë dhe emri im. Dhe un kam pasur disa miqe atje brenda këshilltar të këtij, njerëz të afërt dhe e dini çka ka bërë? Të parin që ka hequr, të parin që e ka fshirë nga lista është emrim. Te pasi kujtove ke gazetat. Më kupton? Po, të parin që ka fshirë është emrim. Kupton? Prandaj njerëzit mos mendojnë se un kam ndonjë njohje apo ndonjë lidhje. Zero me Metën. Atëre unë shikoj në principet e interesit kombëtar. Ashtu siç nuk e shikon dot këta të Spakut, të cilët janë sa mjeranë që për sa interesa të vockla aty që kanë, këta kanë hyrë në ballë, ka dhënë 10 lekë, tashi nuk dalin, ashtu si dhe Rama. Tashi po të shikosh si akuzojnë këta njëri tjetrin. Berisha akuzon Gjoja Ramës kur po ja bën Rama. Në fakt nuk po ja bën Rama. Meta akuzon ndërkombëtarët siç e thash, po Ramën e quan të dobët që nuk ju kundërbiet atyre aftazi, po Rama nuk është budalla. Dhe Rama i sulmon këta dhe duke thënë që s'kini parë gjë akoma, po deri më sot është përpjekur në maksimum t'i ndihmonte dhe përpjekjen e vet maksimale ka bërë kur ka është përpjekur të pengojnë ardhjen e Altin Dumanit derisa ambasada amerikane ndryri e hapur që fitoi Altin Dumani kundër kandidatit që kishte zgjedhur. Po Rama se qoftë mbetet njeriu i tuajve në Shqipëri akoma apo dhe ai mund? Po deri tashi ai ngelet njeriuaj, po un them mbas sa goditje që ka psuar Meta dhe kësaj këtij triumfi ka ndryshuar thellësisht politika dhe situata e sotme në Shqipëri. Nuk komandojnë më politikanët shqiptar. Ky dhe ndërkombëtarët kërkojnë që mundësisht kryeministri të jetë edhe një shtëpi ta ketë një dhomë guzhim, po të mos e ketë vetëm, mundësisht të jetë me qira, që të jetë njëri i shantazhueshëm. Një kryeministër që çdo gjë që i thon ata të hedh firmën më një herë, sepse ka frikë spatën e Dumanit, sepse një kryeministër e thaq shumë firma sa kur të duash të kapin për një diçka. Kupton? Pra ne do kemi kryeministra kukulla
në shërbim të ndërkombëtarëve. Po pse deri tani si kemi pasur? Tipat si këta do të kalojnë në gazë. Si puna jote që ishte si puna jote që po çan në pjesë të parë. Milej tani vlla. Të lutem dëgjoj sa këshilla Milej të rëndësishme. Gjithë 5 vjet ai nuk e preku ti mesën, vetëm e lavdëron dhe tani po e shan në burr. Ato kanë çish jo tendencë. Pjesën e dytë këpo. Milej tani po i vëshën në Ilirmetën, tani ka nevojë ta mbrosh. Mi pra, dëgjoj sa këshilla nga Belinda se shumë të rëndësishme Milej. Nëm koherent ato që kam thënë. Ha, si ke bërë kur opozit? Belinda flet. Belinda t'lutem. Siguroni biznesin dhe mallrat tuaja vetëm në Eurosic, me një kosto shumë të ulët. Në rast zjarri, përmbytje, tërmeti e tjerë, Eurosic ju do të shpërblem për humbjet që mund t'ju shkaktohen. Në rast se ambientet e biznesit tuaj dëmtohen, Eurosic ju ofron dhe sigurimin nga ndërprerja e biznesit me anë të cilit ju përfitoni dëm shpërblim për të gjithë fitimin e munguar. Mbroni investimet tuaja vetëm me Eurosic. Bravo, klub Belinda, kështu që Milejim, këshillat e Belindës ti duhet ti dëgjosh mirë. Unë pata një aksident vogël makine në Rorosik, për një minutë prap 400.000 lekë në zotëris. E mbyllim pjesën, çako, kishe gjë apo pjesë e dytë? Luftën hibride, them ta luftën hibride do të them pjesë e dytë s'kemi kohë. Por luftën hibride pjesë e dytë aty është dhe bomba e Cakos ka lidhje me aktualitetin. Shkëputemi pak 2-3 minuta dhe kthehemi këtu sërish për të mbyllur të diellën për sot. Rrethi katror, vendi i dyerve të blinduar ata shumëish në këtë pjesë të dytë ato na sjell vetëm fal dorë, s'ka lidhje me rrethi katror se hermetik të brendshme, moderne, i gjeni vetëm aty ke fal dorës. Pjesë e grupit të madh Fred se ti më ndihmon gjithmonë. Are do fat. Are do fat. Meta janë... meta po ti kish pasur dyert e makinës. Dorë brenda gjithkohës. Nuk e transmeton dot. Për pak, kështu që dashur miq, ju bëni tuaj të brendshme dyert jashtme, cilësia jashtëzakonshme, nivel ndërkombëtar dhe kot nuk i shet edhe nëpër botë këto produkte kaq të rëndësishme fal dorsi. Folëm në fillim për luftën hibride. Cako, ai ta zaurojmë pak të, sepse çfarë është kjo luftë hibride? Lufta hibride, Manush, është lufta e shekullit të 21. Është lufta ku para se të kalohet në luftë konvencionale, e cila është akti fundit i luftës hibride, kur me metodat e tjera më të sofistikuara nuk arrin dot të mposhtin në një vend kundështar i cili ndjek politika të veta sovrane, atëre akti fundit është lufta konvencionale zakonshme nëpërmjet armëve. Lufta hibride është prishja e ekuilibrave të zhvillimit të një vendi, duke shfrytëzuar faktorët të ndryshëm siç janë demagogjia dhe shpifja në rrjetet sociale, siç janë shfrytëzimi i identiteteve të ndryshme fetare ose kulturore dhe futja e përçarjeve midis këtyre grupeve të ndryshme të një vendi. Duke shfrytëzuar terrenin fizik, duke parë se cili është rrjeti i komunikacionit dhe lëvizja e mallrave dhe e mjeteve, cila është historia kulturore e një vendi dhe të tjerë mekanizma, këto i shfrytëzojnë vendet. Doni të them një rast të luftës hibride, është viti 97, ku në Shqipëri për të futur armët shqiptare në dhe për të prishur ish Jugosllavinë e mbetur pas luftrave të 91-92, CIA dhe shërbimet sekrete perëndimore, MI6-i, shkatruan në përmjet luftës hibride që janë rënë janë kolaps e ekonomisë në përmjet sistemit, menagjimit sistemit financiar, krimit të fajdeve, cilat u kryuan nga CIA. Sigurisht firma Populli është kryuar nga CIA, ka ardhur ai nga Shtetet e Bashkuara që hapi i pari dhe filloi marrjen e bllokimin e sistemit financiar ligjor të Shqipërisë, mbylljen e bankave, mungesën e kreditimit të ekonomisë dhe futjen e fajdeve. Dhe në përmjet sistemit piramidal të fajdeve, rëzuan në qeverin shqiptare dhe hapjen e depove dhe dërgimin e depove e armëve pasaj në Kosovë, duke justifikuar Shqipërinë në përmjet lajmeve të mëdha ndërkombëtare që Shqipëria është në kolaps dhe Miloševićit nuk i dha asnjë rezignë nga një luftë hibride sot. Prit, do përmend disa luftë raste të tjera të luftrave hibride. Lufta hibride që përfundoi me luftë konvencionale, model që po studiohet sot nga të gjitha shkollat perëndimore, është pushtimi në Nagorno-Karabakut nga Azerbajxhani pas dështimit të tre luftrave të para, ku Armenia me ndihmën e Rusisë i fitoi tre luftra dhe luftën e katërt e fitoi Azerbajxhani pasi
përdori elementet më sofistikuar të luftëve hibride, duke futur këta këshilltarët turq, duke futur armatimin turq, duke futur satelitët turq dhe të NATO-s për të dominuar në informacion dhe duke ngritur një shtresë ushtarake shumë modern Azerbajxhani vitin e fundit në instruktazhin e ushtrisë turke. Tre elementet që janë niveli i ushtrisë, niveli i informacionit dhe niveli teknologjisë japin kraun e fitimtarit. Azerbajxhani në luftën e katërt arriti deri aty sa eliminoi dhe shefin e shtabit në përmjet përdorimit të dronëve. Prit do përmend disa raste të tjera. Një nga luftrat hibride është Siria në përmjet krijimit terrorizmit për të përmbysur pushtetin legjitim që ishte në Siri të Bashar al-Assadit për arsye se Bashar al-Assadi nuk pranonte kalimin e tubacioneve të gazit, të naftës dhe të gazit të Rockefellerëve në Siri. E treta, që është përdorimi i luftës hibride, është katrimi i krijimit të rrugës së mendafshit që vjen nga Kina në lindjen e mesme në Evropë dhe në Afrikë, duke shkaktuar në vendet të cilat mbështesin këtë politikë të interesave kineze, duke shkaktuar konflikte luftra civile në Afrikë dhe në Azi. E katra, që lidhet me rajonin tonë, që do përmendja, është largimi i Gruevskit i cili nuk dishte politika properëndimore nga Maqedonia, krijimi i konfliktit të Kumanovës nëpërmjet të cilit u detyrua të jepte dorëheqje dhe largimi i tij. Ka dhe dhjetra raste të tjera. Shqipëria rrezikon sot të tërë. Shqipëria ka këtë. Largimi, shkatrimi opozitës shqiptare, e cila nuk i nënshtrohet elitës botërore, ku janë Meta dhe Berisha, sigurisht dy të korruptuar, po jo më të korruptuar se Rama, më kupton? Njëri është izoluar në shtëpi dhe tjetri dhe me keq është që të gjithë analistët ose këta që janë rreth rrotull tyre nuk e kuptojnë shkakun dhe në vend të merren me shkakun merren me pasojat tonë. Ky është i bllokuar si punë këtyre që janë pa analizë. Ai është rreth i katërt. Në analizën makro, Mane dhe Milei batutat e fundit në analizën makro Fredi është ekselent. I lë gojë hapur të gjithë ata ndjekësit e vet para televizor kur flet për Nagorni Karabakh, që ata ignorantët e shkret nuk e dinë se ku bie. Dhe pasaj analiza mikro, aty e dialoz, dhe thot, ish kryeministri i Maqedonisë Gruevski, nuk ndoqi politikat perëndimore. Gruevski shkret, kryeministri një vendi artificial, një vendi të vogël, një kryeministri i vogël, një mitoman, i një cilir Meta, Sali Berisha dhe Edi Rama, dhe ky u jep atribute sa po ta dëgjoj njëri në Washington të përsyer, ti përse u ndoq Gruevski për një makinë, pse e ke blerë 700.000 euro, ajo se kishte makina ishte e qeverisë aty mbeti makina. Të dëgjoj njëri në Washington i përkthyer me titër poshtë lemeriste. Lemeriste Washingtoni ka punë tjera me ne. Zotri i nderuar, në një botë që ka hyrë në një etapë të re teknologjie dhe konflikte siç është Gaza edhe Izraeli drejt bombardimit të Iranit, një superfuqi që bën ligjin ende në botë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk e kanë, po ja pra, nuk e kanë mendjen as tek Iliri jot, as tek Gruevski jot. Këto janë lepurusha të vegjël që bëjnë gam tek muret e ambasadës. Çfarë do ndodhi me Monika Kryemadhin? Monikon, unë kam folur këto ditë, sepse, sinqerisht, më është dhimbësur, gjendet në situatë më të vështirë të jetës vetë, ajo ka bërë një kapërdim të tejskashëm, ajo po mundohet të marri gjithë mëkatet e Ilirmetës mbi vete, sepse duke qenë dhe e sëmur, se sëmur lehtësohet nga vendimi final i gjykatave. Milei, për ta mbyllur, në i batutë fundit për nga në odër? Po, e para luftë hibride po bën Albin Kurti me verivën e Kosovës dhe e dyta nuk qëndron ajo që tha Cako, sepse ai kryeministri Maqedon Gruevski e ndroi emrin e Maqedonisë, e ndroi emrin e aeroportit nga Aleksandri i Madh aeroporti i Shkupit, kështu që ai ja ka lpi perëndimit sa i ka qëndruar gjuma. Fredo, të lutem, që nuk qëndrojnë to teoritë. Qofse ke një gjë për këtë sulmin terrorist para ca ditëve në Turqi, një fjalë se s'kam fare kohë se mi ke lajmet. Ke një gjë bomb? Kam filluar ndoshta. Ndoshta mendoj me hipotezë, kjo do të mendoj. Erdogan ka thënë kurdë, do të thënë ka zëra për kurdë. Unë mendoj që këta kamikazët në përmjet përdorimin të drogave alucinative dhe në përmjet sistemit remote control, do më thënë kontrolit nga lartë, komandohen për të bërë akte të këtila dhe specialiste numër një
për të pregatitur kamikazë të tillë, ashtu si dhe në vendet e tjera, janë shërbimet inteligjente perëndimore. Ky është mendimi, mendimi Erdogan i Erdoganit i vdiq armiku i tij Gulen. Elinda e mbyllim me ty sot Erdoganit i vdiq armiku i tij Gulen dhe do të justifikoj luftën e tij, kështu që ky rast si më duket shumë i sajuar, tani na duhet një armikëri apo jo Fredi? Po, do të tia pak pa përmendur edhe zbulimin e planit të Izraelit për të sulmuar Iranin, pikërisht në Amerikë, është hakeruar nga një person i inteligjencës teknologjike të brendshme dhe është përndarë në rrjetin e Telegramit, si informacioni detajuar i planit të sulmit, si dhe të armaturave dhe të gjithë teknologjisë që ata do të përdorin. Ishte gjithçka për sot. Nesër Belinda niset për Washington për përndjekur zgjedhjet në emër 34 orë atje në shtëpinë e Barr. Letmane ka një javë të ngarkuar. Cako gjithashtu, Milej të përqafojmë nga Tirana dhe të presim javën tjetër. Ishte gjithçka. Mos haroni, Live Top Channel dhe ju presim javën tjetër. Sot ora 21 Portokalli.